Nuk gjen asnjë vlerë tek qeveria e majt. Kjo sipas Lulzim Bashës është arsyeja pse premtimet e socialistëve po i lën vendin e mërimeve në administrat të personave me precedent penal. Pa alternativë nuk ka vlerë. E ku e shohim të më qartë se sa te rilindja? Turrën të rrenet gënjen, 300.000 vende punësh, ndërci falas, legalizim falas, ren brenda 300 ditëve, asnjë alternativë, asnjë vlerë. Dhe kjo është arsyeja. Sepse sot vlera nuk është parimi i kësaj qeverie. Kjo është arsyeja, sepse po vëshojnë kriminelët e po emrojnë në postë drejtuese. Sepse vlera nuk ka asnjë vlerë për këtë qeveri. Në kuvendin zgjedhor të PD-s në Dibër, kryetari i demokratëve tha si qytetarët sot përballen me papunësi në rritje, varfëri e pasiguri për jetën, rikthimi i shpresës së shqiptarëve sipas Bashës është detyra e Partisë Demokratike. Nuk kemi detyrë vetëm të mbrojmë vlerat e lirisë, demokracisë, drejtave të njerëzit. Si mi thjesht gardian, ne jemi promotor të zhvillimit, përmes punës ndeshme, përmes virtyteve më fisnike të njerëzit. Ne kemi detyrë të madhe të japim krah shpresës së dibranëve të gjithë shqiptarëve, të lirisë, të zhvillimit, të mirëqenies, standardit evropian dhe të barazisë para ligjit për çdo shqiptar. Për këtë, Basha i quajti alternativat e ofruara nga kandidatët demokratë në garat për drejtues të PD-s si një vlerë për partinë dhe për vendin.